Funksioni vetëm më drita. Ka dritë mjaftueshme që do dritë edhe në vim gjumë. Flaj mëre? Që pse do të flesh, atë shko të shtëpi. Shumë trajtim i tepruar për ty, Gimbo, sot. Hajt, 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 s'ko det. Ço ço di. Mua Më madhe po vështon. Oh. Ti si kret, nuk je O vetë. zot, se di kur ka qenë një moment, po debatoja, dhe erdhi me mbo. Po jo, me kështu krem ose mu ka bë lopa, urdhro. Ç'është kjo? Thash ta hapi të tem Po jo, të mo, kom ç'është bërë. kjo? Ajo është e jotja. Ama sa do, ç'të kremin e bo? Kremin. Po këtu kam kremin tim. Prit. Prit, prit, mos e hiq, mos e hiq. A kjo tha jo, dhe unë tha jo, unë... Ka qenë një moment se ku isha, më duket jashtë edhe po debatoj me dikush edhe thjesht më erdhi e din kur Ashta që nuk pëlqen, me ku ndryshohet, ja blen ti teshat edhe ndryshohet. Kesa çuna që shkojnë në Zara edhe veshin super fare, kupton edhe i shkon atë stili. Kesa çuna që shkojnë edhe veshin tracksuits ama i shkon atë stili. S'është problem sa i ke ble, po prezenca zemër qaj të thonë. Unë njëherë me prezenca synin e kam shumë, prezenca duhet me më pëlqy mu. Shikimi. Kur e Shikimi shoh, po, kur e syt, shoh. po, syt po. Ti këtë e ke tek njerëzit në përgjithësi, Si? pjesën e Jo, për ai aparencës, që, prezencës. jo, për ai që e du, e kupton. Me ditë, tani unë e kam me dal super cool, super swaggy edhe ti Jo mu, një gjë Nuk që është problemi e pëlqen, madh, e kupton, vetëm thjesht jam të thënë, kur një çun ka, jo vetëm të pëlqimi, for example edhe Gimbo din si me u vesh, I like the way he dresses, Mali, po janë completely different, edhe ty më pëlqen, e kupton si veshesh, po jeni completely different style. Do pëlqen si veshesh. Stilin e Prime-it, thua ti që na shikon nëpër Prime? Jo, një gjë që e kam shumë pikë kështu dobt e meshkujt, kur veshin tuta. Une meshkujt që veshin tuta, për mu janë i adhuroj, Çfarë do me thënë tuta, qëto janë trenerka, qëto, mu shumë më pëlqejnë, shumë, Edhe shumë, mu. shumë, shumë, shumë. Edhe O mu. zot, ani mi vesh që si trenerka, ngjyrë hini, tenta, Që janë hinta? luj, tenta, tenta, mi vesh që si ngjyrë grey, kuku, pika e me dobt, një moshkull me trenerka, hinta, edhe kësha din kitë qara vesh, të kësha din Po. Edhe pak mi dal majica kështë për funi, majica, din majicën që ka kështë për funi, mi dal pak majica kështë për funi, do me thonë është. Po edhe si e mëndës, trupin, gjëra qështu. Unë A mo dhe mu vesh kështu, a din mu vesh mirë me tesha katë krevat, a din normal edhe ashtu mirë. A mo dhe mu vesh kështu që rregull, ndaj qysh qysh do më vesh rregull. Mu nuk është se këty veshën, të tregu drejtën. Në qoftë se më pëlqen personi qysh do lloj mu vesh, mu Normalisht me pëlqen. më pëlqy, unë kam, si tash, unë kam pas eksat, for example, që s'kam ditë si më u vesh ose whatever, unë këto gjërat jam të e thënë tani qa du, ma nëse tani qa do mi edhe qa na ka shkujt Zoti është një muhabet tjetër, thjesht jam të e ekspresu maj kam shok që hiq fare nuk di me vesh, po e kam zemrën super fare dhe i them halal qof para jo grua që kam e të marrë, e kupton? Po unë s'kam kimi me ai person, so that's it. Nuk është që unë kam e pa një çun. Unë nuk është që kam e pa një çun edhe pëlqen edhe jo, unë nuk e du ky person sepse veshet ashtu, jo në atë aspekt. Po, si mundet ai me vesh mirë dhe plus unë e kam pëlqim, del edhe ma plus. Halal, po ndryshoj vesh. A ke pa edhe çunat këtu si e mbajnë wardrobes? Mali, a Qa e ka ke pa? lidhje, nuk ka lidhje.